Partia Drejtësisë thot se nuk ka të lashe me partnerët e koalicionit qeverisës. Pak nacitje në nënkryetarit të saj, Amir Ameti, janë qëndrimit i personal dhe jo i kësaj partije dhe deputetve tjerë të saj. Qeverisë thot që dy, po e lekundët themeli. Të pak të nështu raportua nga mediat se disa deputetë partisë e Drejtësisë që janë pjesë e koalicionit janë rebeluar. E gjithë kjo u bë për shkak se nuk po zbatohet plan programi i PD-s, ku ndër pikat kryesore është futja e edukatës fetare në shkolla. Deputeti dhe nënkryetari i PD-s Amir Ameti e ka nisur këtë, por u tha se pasi janë edhe deputetë tjerë të kësaj partie. Një gjë e tillë u kundërshtua nga kolegu i tij Jetën Sfirca. Qëndrimet e tij janë personale, nuk janë partijake dhe nuk janë të deputetëve të PD-s. Sfirca mohoi edhe akuzat për kryetarin Ferid Agoni dhe shtoi se programi i partisë së tyre po merret parasysh. Me këtë, ai mohoi se mund të ketë ndonjë rrezik për koalicionin. Nëse jemi në një qeveri e cila është stabile, jemi të hasër mirëkuptim. Edhe shpresojmë që pjesë e programit qeveritar konkretisht është edhe premtimi për realizimin e çështjes së udhëzimit administrativ, po edhe të çështjes së lëndës së edukatës fetare. Klan Kosova ka provuar disa herë ta kontaktoj Amir Ahmetin, por ai nuk është përgjigjur. E pak nacia e Ahmetit, sipas deputetit Sfirca, nuk e rrezikon dhe as nuk po përçon partin. Kjo parti edhe përmes një komunikate reagoi ndaj shkrimeve dhe deklaratave të Amir Ahmetit, në të cilën përsëriti faktin se ato nuk janë qëndrim partiak. U flasim për këtë.